Po. Lodraxhi, tupanxhi, muzik. Lodraxhi, tupanxhi, bubnjar. Rom. Janë rom. DJ. Ndalojmë ke rom. Okay. Çfarë zakonesh kanë romët? Okej. Tupan. Fjali ne. Tenxhere. Si thymë Tarabuk. Tarabuk. Jo, jo, kusi, kazon. Qefli. Jo, jo, është ke kazonat ke këto më burr. Tenxhere, kazon, kusi. Çka ka tjetër? Është ajo saç Instrument, a është. Është instrument. e përdorin ato për instrument. Po. Te fakiri, po. Gavet, Pasul. gavet, Garushde. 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 Kutlaze, kutlaze. qa është? Lug. Oh. Lug. Një sekond. Mos u nxito. Mos u nxito ta të pyes. Që ta thosh. Qa është ajo që Edhe një minut, edhe një minut Daku, edhe një minut. Qa është ajo që futet ke Sardele. ke gavetja? Nuk e kuptoj pse thot luk. Po, është gaveta. Shpjegon të ndryshe, e kuptoj. Ai në fillim e bëri mirë. Po pra po, në fillim po. Tani e pa fut kot. Garushde, apo garushde. Garush, jo garush dhe i gjë tjetër. I gjë tjetër që përdorim neve, e kemi këtu apo vetëm ata e kanë? Shmoj bol, bol. Ajo, e qa që i thuni? Gavet. Jo, be ku e vendojmë krypën, atë hekuri, si thuni? Atë hekurin, atë gotën e të neqes. Gotën e tenet. O, atë gotën të fakiri. Ajo qanë të fakiri, ko buka. Si thuni të fakiri? Ku është buka? Shpota. Shpota po ku? Jo, sport, kanistër. Jo, be, ajo si ushtarëve, apo? Gavet pra i thonë. S'është gavet. Një sekond, e, calm down, me. Qetso, qetso. Mos fol, mos fol, por... Jo, s'flas jo, unë më. jo, mos O, fol. Andrea. Je i sigurt që e di për çfarë të kam thënë, po. Ah, okay, okay. Ha, bre ti. Mos më, që ma don. E, okay, mo, jo. A o ajo shanta aty? Po si ka... Po gavet i thonë, mi keq. Ndryshe si thënë? Sofër. Si ka të Big Moms kjo? Që bëjnë ata, që esin pare. Edhe një Te minut. fakiri, ato çanta që i kishim që hajshim buk. Po, Nga veto ajo. Ja, bëj diçka. Jo, vetëm, a din? është një gjë tjetër me qa. Po be, ajo e tëri, ajo gota. Alumini, xingato, teneqe. Ja, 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 mos i ngatro. Ka da te... Atje ku vend, atje ku vend, ti e the, e the, e the. Atje ku vend të neqe, tha kjo. Mos u bëni E tha, Musëniva. Jo, atje ku vend të neqe. Ligje ka fajë se duhet Kjo ka menduar është ai trekëndçi atje. Jo, jo. Jo, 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 Gotën e teneqes. A gotën e teneqes, po, po nuk e teneqe. Po Gota e teneqe. Ai te kazana, bre. Ku fillove ti te kazanat, alumini, kova, kusi teneqe. Ama ajo tha vendi ku e vend të neqen, po jo të neqja. Po mirë moj Limi mund t'i thoshte po. Teneqe, po. Po, aty ndalo, ndalo tash. Teneqe. Me teneqe. Teneqe pra, po unë thash pesë herë këtu teneqe. E menduar, e menduar llafin. Ka katër, 4-1. Si 4-1 më. Qa thonë ta me 3 me 3. Fitojmë neve. 4-3. Janë të mos përshëndetur. Ora jemi tre barës. Si Jo, jo, jo. Po, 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 po. Janë të shpërqendruar. Ku bëm 4-1? O, që kena thënë. Ore, keni bërë dy gabime, valla, dy herë. Mendimet tona Jo, brum neve. Që teneqe. kena thënë mo. Musëniva, më zemë. Ai, qeni një fjalë. Po, qa to të të me një unë? Po, gota teneqes. Do Kush e shpjegon? Po, okej, Unë e teneqes. shpjegoj, Gota kush e shpjegon? Teneqes, te thash teneqes. Kur e kush do ma thoj? përsolla hylberit. Hajde Andre. Hajde ti, hajde direkt ti. Jo, më po, prit ta konsultojmë këto. Konsultoj. Hey, A ishte ajo çokoladë mirë? Po më hapi gjë. Po. Që? Bone. Të zbërë. Thuja. Ti ke në gjë, ju vjen në gjë? Edhe me edhe. Keni një fjalë me në thonë? Ha. Thuja. Aluminin. E, është kollaj me unë. Po, a? Pas apo gjatë do Livi. Tjetër. Oh, a nuk do të frytë, të qenë për këtë periodë. Ta pi do ujë këto ku jam. Mos hajde më. No, mos hanë më nuk kena marrë shumë. S'ka ma, ti të na marrë fjalë tona, t'ja çupi pa, si ka. Hane me teneqe. Ne, ne, me teneqe. Kush e gjetë fjalën? Folje, më. S'është folje. Jo, s'është folje. Pa? Që më thonë kjo? Per, po, jam nëse që njohin tonë. Pa jam marrë pas. Kanë përgjigj, ka përgjigj brr instinktivisht. Po. Se ja të po përdorim një ditën. Po përdorim. Po, po, s'po e gjenë, nuk, nuk e kanë gjetë. Apo Po, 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 bëjmë dy se. Ja. Matematikë, jo, jo. Nuk ka. Elegancë, nuk e shpjegon. Po. Do e qojnë për lesh, qoja këtu. Hajde. Hajde me teneqe. E keni ata, ike. Do të me vërtite me kap drejtën. unë për ta. Ka me gjetë shumë shpejt, ke vetëm. Po. A tha raundi, a tha raundi. Okej. Qetësi! Qetësi! Hajde, është pak ftohtë këtu. Qetësi! Me shnetin, o I fry. I fry. Barku. I fry, i fry. Shënd, ka lidhje me shëndetin. I enjtur. Hajde, Ka lidhje me i mbushur. Ah, sti fit. Fitness. Dobësohet. Dobësim. Tretje. Heqje peshe. Mirë. Shembull. Prit, prit. Si me bë unë atë pjesë pa mirë. Se the kështu, hajde se. Merr kohën tonë. Merr kohën tonë. Ka problem këtu. Procesi apo rezultati? Ka lidhje me shnetin, Sport. me modelingun. Slim fit. Ah, si quhen to muskujt e barkut kot, ka lidhje. Ah, djalë zotni, djalë Elegant. damot. Sportist. Elegant. Ele Fin. gant, elegant. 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 Bravo! Elegant. Elegant. Kaq. Hare me teneqe, hare me teneqe, hare me teneqe. Teneqe, teneqe! Unë të thonë që ka mëse... Na, na, Nur. Të thonë që ka të me lukë. Edhe me teneqe. Me thonë që... Bon, ja, ja. Jo, ti futet pulla. Elnara, çu me Elnara për shqiptar. Ku ta shpjegoj? Ti apo? Ti. Hajde, e shpjegoj. Hare me teneqe. E shpjegoj, po unë që unë... Unë pas e tyre. Po nuk e pranoj pra se është një gjë që thash unë. Jo, më pa edhe elegant! Jo, pra tani, e po tani nuk, nuk lozun ashtu. Se jam unë. Jo, nuk. Nga ta shpjegoj dikush tjetër. Andrea, ma thuaj pak. Se dhe kjo juaja elegancë kishte me personin. Se tha pa, nuk isha dakord. As objekt. Po, e gjetë. Po. Që si ka? Po, por të vazhdoj me lukë. Si jam aktrikur, më e shpjegu. Dikush e ba. Ba, qa? Po. Me herë fili. Na u kamush abori. Pa dhe tjetër. Po, daku, po. Ha, hajde. Ha, hajde, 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 hajde! Po ju pranua tani, kështu po pranoni i bie. Ah, ja. Po. Ja. Bravo! Ti qa të nga dora? Ti qa të nga dora? Jo, duhesh shpirtën, me. Duhet këta të shpjegosh ty, jenë në rregull. Ti qa të nga dora, no? Ja, o, Alba, rri aty zemër, të lutem. Ta kam bo me dhuratë, ha. Pamje, horizont, panoram, Dritare. dritare, penxhere, dritë, lampa, Televizor. Gramofon. Muzik. Radio. DJ. Është fair si fjalë. Box. Boston. Shqiptarët e Boston. televizor, Box. Përshëndes kishën atje në Boston. Ekran. Box. Një box. Pa e shpjegon shumë mirë, po fjala s'është mirë. A ka mundësi mos mos jo jo, po nuk duhet nuk është detyra me më shpërqendru. Është puna të dëgjoni galla. Ata nuk më ngatërruan. Mirë, okay, na fal, ha. Ambient. Me biciklariste. Po. Është. Ajër. Nuk lejohet objekt keq. Ujë. Kam që Objekt. Objekt. Ndërtesë. Strategji. Në Objekt. Rreth. E rrotull. Si mendon? Po. Si dush. Aktor. Objekt. Gjë. Agaj. Jo, jo, më ka diçka me objekt. Pëlqen. Investim. Prit. Jo, objekt. Kush të mirë në në O Eli, Eli, do e bësh ti tani. Do e bësh Pa. ti tani. shpjegosh fjalën. Jo, do e bësh ti tani. Të ta thu këta. Zgjut. Objekte. Dini inxhinier, dini... Rit, investitor. Po mirë. Po i po shumë. Po. Ti. Arandi e shori. Inspektor. Po tallësh në me Pa. gjingjërin. Pa. Pianist. Muzikë. Shpjegoj. Melankoli. Zanat. Do të shpjegosh nga zona fillimi. Pa. Nga toka. ëh. Artist. Përgjegjës. Artist. Artist. Aktor. I zgj... O, ky doli Shlema e balba. Albat e këtej. Prit një sekond, prit. Ti me çfarë vazhdim mina me ka ego deligël. Po. Po pse na vjen thela ju? Aktor stupid. Aktor. Amator. Prit. Mendoj. Ua, sa ka. Think. Tru. Andrea duket deligël. Organizator. Objekt, more vlla. Pronor. Që e ndiqen objektin. Aga. Truni. Ai thot objekt. Ai që e bon objektin. Ndërtues. E kam me, shpesh herë kur fola, e, unë dhe ti jemi takuar në një kohë në Je botë. burrë në të më Gjithë bashkë. Vlerësim. Fëkur e ka bërë në fillim. Ah, ai që jep këto për objektin, more. Më fal mori. Ore, qëllova, mos fal mo ti. Po ja, a e kena thonë atë. Qëlloje tash ti Po tjetër. në na largoni nga... Po, Na largon objekt. çfarë do gjetur tjetër. Strategjik. Objekt. Po. Ndërtesë. Fer. Jo objekt, por Pak ma djathës. subjektivist. Subjektivitet. Su Subjekt. suggestion. Suggestion. Ama çfarë do fol? Jo, çfarë? Sugjerim. Su suggestionim. Corruption. Drejtë është i thonë. Subjektiv. Bravo. Bravo. Ora, ora ti. Ora. Okej. Si e si e them fillim? E randi në fillim. Okej. E randi në fillim. Po normal. Çfarë është? Hajde. Qa është e përgjithshmja sepse ka shkallë Elinara. që ti qosh. Ta shpjegosh, Elina. Mendimi objektiv dhe subjektiv. Nuk arritëm dot me objekt. Po këtë objekt. Objektiv është tjetër objekt. Po pra, po unë pse shkova ke objektin dhe ta thash pastaj. Këtu do Ndalo objekti, atë, po, kur- nuk është po. objekt. Dhe kalova ke arti që arti është Jo, ma, subjektiv. Nuk është objektiv. Thoj, thoj, mendoj çfarë. A, po janë dy fjalë. Na, na. Me 5 me 4. Hajde, kush do e boj? Këtë shto s'kini me e gjetë kur. Infrared. Shto, harrojeni. Seksualitet. Shto herë nuk e gjeni kur. E di, e di. Ej, qetësi, ha.